Sot ndodhemi në Belç, një qytet turistik i frekuentuar shumë vitet e fundit. Peizazhi i bukur dhe vendosja e tij buzliqeni e bën edhe më atraktiv këtë vend. I ndodhur në jug-perëndim të Elbasanit, rreth 30 km larg tij. Belçi është vlerësuar edhe ndërkombëtarisht me çmimin e dytë si destinacioni i turizmit të gjelbër në panairin e Berlinit mes 100 vendeve të përzgjedhura nga e gjithë bota. Kjo zonë është e njohur si një nga perlat karstike më të bukura të Mesdheut. Dhurata më e çmuar që natyra i ka bërë kësaj zone janë 85 liçenet karstike dhe pozicioni i shkëlqyer gjeografik e tepër i favorshëm i saj për të zhvilluar në të gjitha aspektet dhe mbi të gjitha për të bërë një zonë preferuar për turistët. Jemi këtu sot me Bertin, i cili do na jap disa informacione mbi këtë destinacion. Berti, përshëndetje, mirë se të gjej. Përshëndetje, mirë se erdhe. Belçi është një destinacion i frekuentuar gjatë të gjithë vitit, por përse turistët zgjedhin pikërisht sezonin e verës? Është shumë e vërtetë ajo që thatë, Belçi është shumë i preferueshëm nga ana e vizitorëve vendas dhe të huaj. Siç e shihni dhe nga pamjet, qyteti është i gjithë i rikonstruktuar. Projekti që e zhvilloi apo që e ktheu nga një grop pezym në një destinacion të rëndësishëm turistik ishte projekti i rilindjes urbane, e cila konsistoi në ndërtimin e sheshit qendror të qytetit, në ndërtimin e korsisë së biçikletave, korsisë së këmbësorëve, terreneve sportive, gjelbërim, karuselit dhe një sër investimesh të tjera. Ky sezon çfarë pritet të ketë re? Atëherë çdo vit Belçi ka projekte të reja, jo më larg se marsin e kaluar ne jemi shpallur në vendin e dytë në ITB Berlin për arritje të shkëlqyera në fushën e turizmit. Numri i vizitorëve sa vjen dhe rritet, vetëm për vitin 2023 ne kemi pasur rreth 200.000 vizitorë dhe këtë sezon numri pritet të rritet akoma. Duhet të themi që ka investime të herpashershme nga ana e Bashkisë Belç në fushën e turizmit, siç është rasti i kompleksit agroturistik në Marinz, Dumreja Eco Park, ku atje kanë përfunduar ndërtimi i viletave të drurit, i barit, i restorantet, i kampingut për rulota. Gjithashtu Bashkia Belç është në punim me sipër edhe për krijime shtigjesh biçikletash të reja për të apasionuarit pas ciklizmit apo biçikletave, të cilët mund të vozisin dhe mund të shohin disa liçene njëkohësisht. Ka dhe një interes nga ana e privatit për të investuar, sidomos në struktura mikpritëse, siç janë bytinat apo hotel. Turistët interesohen për historinë e Belçit apo vinë thjesht për të vizituar liçenet? Mund të them që një turist belç vjen edhe pasi e ka parë në televizor apo në rrjetet sociale apo ka dëgjuar nga një mik, nga një afër, nga një shok, nga një shoqe për numrin e madh të liçeneve, sepse imponon habi që një vend kaq i vogël si Belçi të ketë 84 liçene natyrore. Patjetër pasaj edhe peizazhi, natyra edhe pjesa e historisë. Ne kemi malin e Gradishës, i cili ka qenë vend banim i lashtë i lirë dhe nga kërmimet arkeologjike që janë kryer në vitin 74 janë gjetur sende dhe objekte që i përkasin periudhës së lashtësisë. Gjithashtu edhe
pjesa e Afërditës, ku Bashkia Belg ka bërë të mundur ndërtimin e pustit së përëndeshës Afërditës, pranë liçenit të Seferinit ushtrohej në kohën e lashësisë kulti i Afërditës, ku banorët asaj kohe hidhnin për nder të saj enë të ndryshme, sende me vlerë amfora për nder të përëndeshës së Afërditës. Pra, përveç liçeneve, peizazhit, natyrës, aktiviteteve si ciklizmi, sporte në ujë, siç janë vozitje me kajak, me kanoe, Belshi të përfazon edhe me pjesën e historisë. Mendimtari i madh i rilindjes son kombëtare, Sami Frashëri, busti të cilit ndodhet sot në qendër të pedonale së qytetit, në veprën e tij, Shqipëria çka qënë, ç'është dhe ç'do të bëhet, kërkonte që kryeqyteti i ardhshëm i Shqipërisë të ishte pikërisht Belshi. Duke u nisur nga bukuria peizazhit dhe karakteristikat e tjera të kësaj zone, si dhe duke njohur historinë e lashtë të kësaj treve. Me çfarë merren njerëzit kryesisht në zonën e Belshit? Si i sigurojnë të ardhurat? Merren kryesisht me bujqësi, në emigracion dhe së fundmi në turizëm. Siç e thash edhe pak më parë, pas investimeve nga ana e bashkisë dhe qeverisë shqiptare në qytetin e Belshit, filloi dhe ndërtimi i strukturave të para akomoduese, siç janë hotelet, bujtinat, por edhe restorante për të shërbyer vizitorëve. Pikërisht ky fluks i vizitorëve si ka ndikuar në iniciativën private? Ne duhet të themi Bashkia Belg, në territorin e Bashkisë Belg sot ndodhen rreth 40 ca dhoma hoteli dhe bujtinash dhe 90 ca shtredhësh. Pak më parë thash që kemi rreth 200.000 vizitorë për vitin 2023 dhe nëse do themi që mjafton, nuk mjafton, sepse numri i vizitorëve është më i lartë dhe kapaciteti duhet shtuar. Por kemi të kthyer në migracioni që janë duke investuar në këto struktura mikpritëse. Jemi tek Perla e Dumres, një nga komplekset më të njohura këtu në Belsh, dhe sot jemi me administratorin, Taulantin, për të na shpjeguar pak më tepër se pse të gjithë turistët preferojnë hotelin, barin dhe restorantin e Perlës së Dumres. Taulant, mirë se dëgjej. Përshëndetje, mirë se erdhët. Fillimisht, nga ka qenë turisti më i largët që ka ardhur këtu në kompleksin tuaj? Nga Tajlanda, po edhe nga India, indian ka pas turista, që vinë me angjësi të ndryshme, domethënë. Që ne punojmë ato. Vinë më shumë vizitorë të huaj, vinë shqiptar? Po, shqiptar po, normal, po të huaj janë shtuar shumë goxhak, po të funit, të huaj. Vinë qëndrojnë një natë, 2 net, se ne kemi dhe hotelin, domethënë që kemi mundësi akomodimi për të ndendur. Nga gatimet tona tradicionale shqiptare, çfarë komentesh bëjnë? Si u duket? Çfarë përshtypjesh kanë? Aty i pëlqejnë shumë gatimet tona, tradicionale të zonës tonë që kemi, kalestrin në fshatë i pëlqejnë shumë. Po edhe mishin e viçit që ne kemi shumë mirë, brinjt e viçit i pëlqejnë shumë. Çdo gjë tradicionale i pëlqen. Japin komente pozitive. Menuja tradicionale që ju shërbeni cila është? Atje ne të tradicionale kemi tavën e peshkut me perime në furrë, domethënë, edhe tradicionale kemi kalastrenin, kemi të ëmbëlsirat, kemi qumështurin që i themi neve zona jonë këtej është ëmbëlsirë, e lehtë, edhe ata e konsumojnë, ne pëlqen shumë. Çfarë pëlqen më shumë nga zona e Belshit? Atë nga zona pëlqen liçenet. Duan të dinë, pyesin ku ikim, dhe ikim këtu. Çka ka këte? Domethënë janë kurioz, të zbulojnë. Pra, janë vizitorë të cilët kanë atë kuriozitetin dhe dëshirën për të bërë aktivitete rreth zonës dhe për ta zbuluar, siç e thatë. Po, janë shumë aktiv në këtë pjesë, domethënë. Kanë dëshirë. Me foto, me aparatin në dorë, i shikojnë gjithë, domethënë. Faleminderit. Shumë faleminderit juve. Duke lexuar për Belshin, më bëri përshtypje që gati çdo familje këtu në Belsh ka një kostum popullor. Si e kanë ruajtur njerëzit këtë vedi artistike? Po, Belshi në këtë pjesë ka dhe kostumet e saj popullore dhe gratë belshake e kanë ruajtur traditën nëpërmjet artizanatit që edhe sot i mbajnë ato në shtëpi, i përdorin, por edhe vazhdojnë edhe me pjesën e qëndisjes.
Ndërkohë teksa ecën rrugës me makinë, sheh dhe plantacione agrumesh, duket vetja sikur je në jug të Italisë. Vijnë turistët edhe për këtë gjë? Po, është shumë e vërtet. Tokat e Dumres janë toka pjellore dhe janë toka që janë të mbjella nga banorët, ku mbillet rigoni, por më së shumti pa harruar edhe ullirin. Sot Belshi numëron me mbi 1 milion rroj ulli dhe cilësia e vajit është shumë e mirë. Në këto kushte është rritur dhe numri i fabrikave dhe kjo garanton cilësi në përpunimin e vajit të ullirit. Kam parë gjithashtu edhe foto në Instagram me shumë zambak. Cila është koha atyre? Karakteristike e liqeneve të Dumres është lekoj i bardhë dhe lekoj i verdhë. Pra zambakët të cilët mbin rreth e përqark liqeneve. Koha atyre e çeljes është në pranverë, kryesisht në muajin prill ose maj. Ndodhemi në Marincë, në kompleksin agroturistik Dumreja Eco Park, vetëm 5 minuta nga qendra e qytetit. Siç shihet edhe nga pamjet, është investuar sfundmi nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit në bashkëpunim me Bashkinë Belg. Janë ndërtuar 9 shtëpiza prej Druri dhe Qelçi. Është ndërtuar bari, restoranti, parkimi me panele diellore, si dhe zona për kampera dhe rulota. Gjithashtu dhe gjelbërim dhe pemë dekorative rreth e përqark liqenit. Fakt, gjitha këto investime kanë bërë që Bashkia Belsh shpallë dhe fituese në vendin e dytë midis 100 vendeve të tjera në panajirin e Berlinit, për shkak se ka nisur dhe certifikimin si destinacion i gjelbër. Në fakt është bashkia parë që e ka nisur këtë certifikim. Kemi plotësuar 15 kriteret e para vitin e kaluar dhe jemi në monitorim për 30 kriteret e tjera këtë vit. Këtu jemi në Seferën, në ish depon e ushtrisë, e cila 2 muaj më parë ishte mbuluar me ferra, shkurre e pa aksesueshme dhe sot është kthyer në një qendër arti. Vetëm 2 muaj më parë është bërë çelja dhe u quajt Muzeumi i Akuarelit dhe mblodhi artistë jo vetëm nga Shqipëria, por edhe nga shtetet e largëta si Peruja apo Kanadaja, të cilët për disa ditë me radhë hodhen në të laja peizazhet më të bukura të Dumres. Në fakt, funksionaliteti i kësaj qendre arti është i dyfisht. Pikës pari do të shërbej si qendër arti me piktura siç shihen dhe së dyti si studie për të intervistuar personazhe kryesore nga vendi, sidomos në fushën e artit. Shërben si pikë referimi është e lirë për çdo që do ta vizitoj? Po, këtu është dhe qëllimi. Në fakt, Belshit i mungonte një objekt referimi në fushën e artit dhe kjo patjetër po do të jetë e hapur për vizitorët. Vetëm 2 javë më parë ne kishim 20 turistë gjerman, të cilët erdhën dhe kishin dëshirë ta shihnin nga afër këtë qendër arti, sepse ju duk interesante ideja që nga një depo e vjetër u kthye në një objekt të aksesueshëm qendër arti. Jemi po ashtu në Seferan, tek busti i Afërditës, pas nesh ndodhet edhe amfiteatri, këtu ku zhvillohen disa aktivitete. Çfarë aktivitetesh zhvillohen më saktë? Cili është plani vjetor? Atëherë Bashkia Belsh ka kalendarin e saj të aktiviteteve dhe festave dhe një ndër këto është Festa e Afërditës, e cila zhvillohet në maj të çdo viti. Festa e Afërditës ka ardhur për shkak të historisë, edhe për nder të perëndeshjes Afërditës, sepse në 74 kur liqeni u tha, në këtë liqen u gjetën sende me vlerë, amfora, terrakota që i përkisnin periudhës së lashtësisë dhe thuhet që këtu është ushtruar kulti i perëndeshjes së Afërditës. U bëi ndërtimi i bustit të perëndeshjes së Afërditë dhe improvizimi i amfiteatrit. Dhe gjithashtu kryen dhe evente të tjera të Bashkisë Belsh.
Ndodhemi në liçenin e Merhojës, në sofrën e liçenit, nga restorantet më të vizituara dhe të frekuentuara të zonës dhe jam këtu me të thonjën e shtëpisë. Mirë se ju gjej. Mirë se erdhët. Cilat janë disa nga gatimet që ju shërbeni këtu? Atëherë, ne kryesisht kemi gatime tradicionale, kemi dhe gatime pak të moderuar, por shërbejmë kalastrenj. Kalastrej është zogu fshatë, se për zonën tonë i thuhet kalastrej. Me jufka, me oris, me përshesh. Kemi mishën e qingjit, brinjën e viçit dhe kemi një ndër specialitetet tona. Kemi shkurzën e egër, gjithashtu një ndër specialitetet tona, që mund bëhet në shumë vende, por ne na dallon kjo pjesë tek brinja dhe te gatimet tjera. Cila është ajo pjatë që nuk mungon asnjë tavolinë? Bukë mistri që ne e bëjmë vetë, buka mistri edhe na e kërkojmë shumë. Cila është periudha më e frekuentuar nga njerëzit? Në përgjithësi, gjatë gjithë vitit jemi frekuentuar, por në fundjavë kemi shumë rezervime dhe kthejmë dhe shumë tavolina për arsye të fluksit. Po dhe gjatë javës ka shumë kërkesa për të ardhur. Vinë më shumë njerëz që janë të zonës këtu rreth, vinë më shumë të huaj. Të zonës pa diskutim që kemi, por edhe zona tjera, Tirana, qytete tjera domethënë dhe të huaj kemi goxha. Është një biznes familjar, ju menaxhoni së bashku me bashkëshortë. Po, e vërtetë, një biznes familjar, punojmë të dy, kemi edhe njerëzit tanë familjes, jemi goxha staf, por jemi kryesisht familjes. Si ka qenë vitet e fundit? Neve 2 vite kemi që kemi hapur, por jemi rritur gradualisht edhe deri tani jemi shumë të kënaqur, sepse kur diçka rritet gradualisht, them që vazhdon dhe stabil pastaj. Sepse na njohin njerëzit me anë të fjalëve, vjen dikush, kënaqet, na rekomandojnë, edhe kështu që ka vazhduar. Shumë faleminderit atëherë dhe ju e Faleminderit sa më mbar. Faleminderit. Thank you.